Sot erdhëm në klinikën ginekologjike për të dorëzuar këto dy pajise, të cilat janë në vazhdim e asaj që ne dëshirojmë që të shohim spitalet tona më moderne dhe që nënkupton që të ketë shërbime më të mira për pacienton, por në anën tjetër të ketë edhe kushte më të mira për mjekët të cilët punojnë këtu. Dhe në anën tjetër kemi edhe pajisje tjera të cilat bëjnë që pacienton të mos kërkojnë shërbime dhe të paguajnë, po të vinë t'i kryin brenda nga se mjekët në ÇKUK janë në gjendje t'i kryin. Këto janë në nivel profesional më të mirë në Kosovë, mirë po që ju nevojitet natyrisht edhe kjo mbështetje që ne tani t'ja u japëm me pajisje të reja dhe me investime të reja. Jo, është blerë nga buxheti i Republikës Kosovës, dhe sepse është një politikë jonia që shpeshherë ne kemi lënë në mëshirë të donacioneve, spitalet tona, tani duhet kemi një përgjegjësi më të madhe në kuptim si shtet, që të blejmë pajisjet të cilat janë nevojshme, nga se në të kundërtën peshojmë që ajo që ka ndodhur është që pacientët tonë po largohen nga sistemi publik shëndetësor, po shkojnë tek ai privat. Besoj që drejt në fund shtatorit të tore do të pajisen të gjitha klinikat, ato kërkesa që kanë pasur më herë, domthonë me pajisje që e funksionalizojnë klinikën, që deri më tani shumicën e patologjive janë dërgu pacientat jashtë, është varfën gjepi pacientët, është dëmdu buzjeti, dhe tani jemi domthonë në atë politikë që normal jemi në qytetje shumë të fortë dhe nga Ministria e Shëndetësisë që vazhdimisht na suporton, që dalim sa më mirë dhe të krijojmë shërbime sa më kualitative me furnizime pajisje sa më moderne. Thika ultrasonike është për herë të parë në klinikën tonë, për herë të parë do më thonë startojmë të hanën me punën e thikës ultrasonike, me cilën do të kursen edhe shëndeti pacientve, cilësia operacioneve ka me qenë shumë mai mirë dhe njëkohësisht do të kurset edhe buxheti i shtetit, që pacientet mund të kenë nevojë të kërkojnë trajtim edhe në spitale private, po edhe jashtë shtetit.